Reagimi epik të semit kur Donaldi kërkoi të kalonte natën me Triksën pa kamera nuk duhet ta humbisni kurse si. Në spektaklin e fundit të Big Brother VIP u prezantua një ambient I ri brenda shtëpisë më luksoze dhe romantike se pjesët e tjera. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Banorët do duhet të futen aty vetëm nga 2 dhe do të gëzojnë privilegje të mëdha. Gjërsa flitej se kush do të shijonte të parën suitën u përmend se mes tyre emri ishte I Triksës dhe Donaldit. Ky fundit shkaktoi shumë të qeshura duke kërkuar që të kalonte natën me Triksën pa kamera. Po të mos kishte kamera, kishim shkuar ne, ka thënë Donaldi, I cili u pasua nga një batutë Monikës. Po I fikin ato kamerat në momente të caktuara. Mirë po gjithë vëmendjen në këtë diskutim e ka marrë mimikat e Semit. E ulur në panelin e banorëve të eliminuar Semit, duket se nuk u ndi as pak rehat nga ky diskutim dhe ironizoi me mimika. Ky reagim është vënë re nga shumë persona dhe sot po bën xhiron e rjetit. Ndonse ka thënë se tashmë po I sheh gjërat më ftohtë si publik, duket se Semi nuk po ja del gjithmonë ta bëj këtë gjë. Thank you.